Edhe pse kanë kaluar 30 vite nga rënja e diktaturës, 4500 persona rezultojnë të zhdukur, përpjekjet për të gjetur reshtrat e tyre kanë mbetur vetëm në deklarata boshe. Të afërmit kërkojnë një varr për ta ose një vendërimi. Profeti Muhammed ka një thënie shumë të bukur, thotë: të hum të varri, kur të hum varri, hum dhe kombi, hum gjithçka. Dhe këta njerëz luftuan për lirinë, për paqen, për mirësinë, dashurinë mbarëzore, për të qenë lirë në fjalën e tyre, në veprën e tyre. Në selinë e Unionit të Burgosërve dhe ishtë përndjekurve politik, drejtuesit e komuniteteve fetare në Shqipëri firmosën mbështetjen për misionin kombëtar të kujtesës. Ata kërkojnë drejtësi, si dhe ngritin një parcele për mira të zhdukur. Parcelës kombëtare mas Universitetit Shkëtëror Tiranës, besoj që edhe kry Bashkiaku Elia dhe kry Ministri Rama, edhe presidenti Meta dhe parlamenti duhet të kuptojnë ngritin e parcelës kombëtare. Krerët fetar i kërkojnë politikës shqiptare që të reagoj dhe ta mbështesë këtë iniciativë, si dhe të hedhë dritë mbi të vërtetën. Dhe këto shifra janë këmbgulëse që kjo dhimbje, sado që është e madhe, nevojitet që të ndihet edhe nga të tjerët, edhe nga shteti shqiptar, që të ndihmojnë në iniciativën për të kujtuar këta që ndruan jetë në forma më makabre, që një pjesë edhe madhe tashmë nuk dijen se ku janë dhe ku janë varrosur apo ku janë. Me të vërtetë shteti duhet të bëjë diçka. Edhe ne solidarizohemi me këtë iniciativë dhe Zoti bëft më të mirën që edhe ti prehi këta shpirtra për dhe juve t'ju ndryçojë dhe t'ju japë fuqi në realizimin e projektit që keni iniciuar. Dhe ne vetë kërkojmë që me të vërtetë janë zyrtare t'i japi të drejtën e duhur dhe të merituar që mbas kaq e kaq vitesh të zbardhen të gjitha ata të drejta që ju duhet t'i merrni, duhet t'i kishit marrë edhe familjet gjithashtu, të cilët kanë vuajtur shumë dhe pa parë akoma atë dritë të cilën e presin për vite. Parcelën e përjetshme me mbjelljen e pemëve për të zhdukurit dëshirojnë që të ngrihet pas Universitetit të Tiranës në shenjë nderimi e kujtime të mira të zhdukurve nga regjimi komunistë.